rrugën në njëjtë e bëri edhe në vitin 91, por kujtimet me të veçanta në rrugën për në malin prapa shtepis Elmi Shala nuk i ka me ndonjë familjar. Këtë shtek të gjergjitës se drenasit, atë ku ku e kaloj me vetë komandantin legendar Adem Jashari. Kemi dal pak me njuft terenin komandantin legendar Adem Jashari. Jemi shku të lugja sujt, i thujmë na, bisa kemi provu pak edhe në shenj kemi gju me Ademin. E pas ju këthyën në shtepi, Shala thot se morën kritikën nga vetë Hamz Jashari. Hamz a tha nuk është dosht me gjuhën në shenj pik dite. Ishte rrezik edhe ishin rrethon edhe syp. Por cila ishte arsyeja që tre burrat e Jasharve, Hamza, Rifati, Ademi, ndodheshin pikërisht në këtë shtëpi? Me 30 vjetor të vitit 91, forcat serbe ja mësyen për herë të parë prekazit. Cak i tyre ishte kjo shtëpi, në atë që me vonë do të njëjë si sulmi parë mbi familjen Jashari. Pas këti sulmi burrat kësaj familjeje, vendosën që për një kohë të largohen nga prekazi. Estrehim gjete në shtëpinë e generalit dhe udhëheqësit të UÇK-s Shaban Shalës. Momentet ku shtëpia e tyre për 3 javë u bë strehë për Jasharët, i mban në mend mirë Elmi Shala. Fillimisht janor të Jakupi, kanë ne disa vura të, Jakup Krasniqi, mas Jakup Krasniqi të ne kanë orte na dhe janë vendosë këtë dikon për minë 3 javë. Shala thosë se gjithë shka duhet të mbaj sekret edhe nga njerëzit me të afërm. 4 dhëma i ka bos, një dhëma urshube, veç dhëma të jetis, një dhëma ka qenë veç për Jashartë. Kanorët, për shambull, Nipa, kanorët, Doj, kanajt, dhëma, lokacioni u konjë ty në dhëma qëtu, në dhëma të jetër i mi konë na koridorin mes dhe nuk e kanë ditën. Pas kësa njarja, Shala mori rrugën për në mërgim, ndërsa 7 vjet me vonë, forcat sërbe u këthyën për serin e prekaz. Këtë her ata jarët në qëlimit, duke vrarë plot 55 antarët e familjes Jashari. Kjo ngjarje bëri që shumë djem e vajzat e reja të kthehen për t'ju bashkuar UÇK-s. Njëri ndër ta ishte edhe vet Elmi Shala. Një aktiviste atje, shoqja Ibrahim Xhemolit, Ibrahim Xhemoli ka qenë kryetari i lëvizjes, nuk e harroj këtë rast. Kur ndule dhe na foli tha, kullat e Shabaj Jasharit janë bën rrafshëm me tokë, po njeva shumë keq. Vetën edhe aty mas asaj proteste kum zer biletën për Tiranë. Përveç ish udhëheqësit dhe komandantit të UÇK-s, tani me të ndjerë, Shaban Shalës, kjo familje Lirisë e Kosovës ja dha edhe heroin Bedri Shalën.